nga kryetari i grupit të Partisë Demokratike për shqyrtimin e kërkesës së ardhur në kuvend për zonjën Balluku. Unë dua t'ju cilësoj, kryetar, që kjo është një kërkesë totalisht në konflikt interesi. Nëse ka një person që është në konflikt të drejtë për së drejti interesi me zonjën Balluku, është zoti Gazmend Bardhi. Të dy këta individ janë përballur në qarkun e Fierit si drejtues politik dhe ka përfunduar kjo betejë elektorale me zotin Bardhi si humbësi më i madh historik i Partisë Demokratike. Zoti Gazmend Bardhi erdhi në Fier si i madhi Gaz Bardhi dhe iku nga Fieri si mbas Gardi. Por ne socialistët e Fierit kemi një kërkesë për kryetarin e Partisë Demokratike, për zotin Sali Berisha. Bac, ti e di që unë si kundërshtar të respektoj dhe të respektoj shumë. Zoti Mile, qëndroni te procedura. Ju lutem mos na e largoni zotin Bardhi nga Fieri, vazhdo ta lini drejtues politik, po nuk dolëm herën tjetër 14-2, atëre ju do keni gjithë të drejtën për të folur. Ju lutem. Thuaj fjalën e fundit, lutem, si për procedurës. Çdo kërkesë ardhur nga zotëria në fjalë për zonjën Balluku është tërësisht në konflikt interesi, sepse ka për qëllim vetëm ta çojë nga një betejë elektorale në një betejë procedurale, por nuk të voton populli me procedurë, Gazi. E ket humbur. Zoti Bardhi, replik. Zoti kryetar, sigurisht që nuk e mora fjalën për t'ju përgjigjur Zarit Belinda Ballukut. Ju lutem. E mora fjalën. Tërheqje vëmendje. Jo, mos na tërheq vëmendje fare. Masa e dytë sipas neni 64 të rregullores. Okej. Keni marrë dy masa. Për rregullore, zoti kryetar, do të kishit dëgjuar zotrin që më ndryshoi mbi emrin dhe më tha Gardi. Dhe duhet ishte tërheq vëmendjen. Po t'jesh i njanshëm. Ndërsa Zar, ai e di shumë mirë që është i tillë, i Belinda Ballukut. Qytetarëve të Fierit i kanë bërë një premtim ku kam qenë fushat, që kjo zonja që po deformon vullnetin e qytetarëve me paratë e korrupsionit do të shkojë në burg. Dhe kanë bërë premtimin, ajo do të shkojë në burg. Me apo pa ty, zeqinen e gjithë zagaret e vetë që i ka sjell tu në sallën e Vërejtje Kuvendit. sipas neni 64 të rregullores, zoti Bardhi, keni marrë dy masa për sot, ju lutem respektoni rregulloren. Zoti Gjin Gjoni për procedurë. Replik. Zoti Sali Berisha, replik. Ndjes zoti Gjoni. Replik. Sot, mbarë shqiptarët dhe komunitet ndërkombëtar pret nga ky parlament heqjen me urgjencë të imunitetit të Edi Rams, në fakt, por në letra të Lubi Ballukut. Ju keni marrë një mision të pamundur. Këtë që po bëri ju se ka bërë kushkur. Ju po ndryshoni, jeni të gatshëm të ndryshoni ligje për të mbrojtur një hajdut që është damkosur parambar shqiptarëve si hajduti kryesor në historinë e kombit dhe një nga më kryesor në historinë e Europës. Ai po përdor ju si lolo. Ai po përdor ju jo si zar, por si kukulla të vërteta. Ai po keq përdor ju në shkallën më ekstreme. Dhe ju që më shifni u kështu se me inat gjoja. Ja t'u them unë, se këta avoketrit e Lubis në sallë, ku ndodhen pa të huajve, e kyçin gojnë
nuk thonë një fjalë në mbrojtje të saj. Hajde t'jap regjistrimet po deshe. Nuk thonë një fjalë, kur rrinë si pula, kurse këtu ju nxisin ju drejti krimit të vërtet, krimin vazhdim. Pa këta që u dalin para ju shtru. Pyesni pak, çfarë thanë dje e pa dje, çfarë thonë në pranimet tuaj? Asnjë fjalë për Lubin. Përkundazi, u përshpërisin vesh se do ja heqim, do e bëjmë. Përfundoj koha, zotë Berisha. Përfundoj koha. E ke me të thënë se vetë nuk merr pjesë, fatkeqësisht. Zonja Zegjine Çavushi për replik. Faleminderit i dashur Gazo që më përmende më në fund. Kënaqësi të përballem këtu me ty, se ta thash atje tek deti i Fierit, po nuk më besove o Xhan, nuk më besove. Ti Gazo erdhe në Fier këtu më shik te, shiko më sy. Po, shiko illo. Ti erdhe në Fier vetëm për të pirë gjini o yll bote. Atje në 2 të natës e për të shkëlqyer sy xixa, gjithashtu edhe për të ngrënë qoftën e lokali lagjes. Për këta erdhe ti, sepse ty nuk pati fjerakta te deret, nga Lushnja, nga Divjaka, nga Roskoveci e nga Patosi. U kalove gjyshërve atje në Patos edhe nuk i ndinjuan të shihnin fare. Në Roskovec, qa të bëri Roskoveci dashur Gazo kur dole në pazar? Ike më përpara se sa të vije. Ti ylli i Fierit, për këto do të mbahesh më në Fier. Kanë kaluar kaq muaj nga zgjedhjet. Pse s'ke shkuar atje tek ata pak demokrat që i dhanë ato vota për Gentin? Këtu duhet të ishte Genti me Zana Numanin, e jo ti ylli i Fierit. Po ti duhet ma dish mua për falenderit që doktori nuk të hoqi nga i vendi vetëm për mos më bërë mua qefi. Kështu yll. Rrise, tek fjalimi do të kujtoj një shprehje të bukur që ja ke thënë babi të Zenit. Do ta them ju. Po, ma ka mësuar ata që pjeti gjini, ajo është kategoria jote, se unë nuk i njoh. Kategoria jote, o yll. Po ti je një njeri që vetëm për të përdredhur erdhe në Fier me atë trupin tënd si për tek domatesh, kaq kisha unë, do të përball. Faleminderit, zonja. Ju lutem qetësi. Qetësi ju lutem. Zonja Jozefina Topalli për procedurë. Zoti kryetari i Parlamentit, pa dash të bëjnë të reflektojnë, kur kam hyrë për herë të parë në Parlament, Partia Socialiste është përfaqësuar nga Fatos Nano, Dritër Agolli, Profesor Servet Plumi, Namik Dokle e tjerë. Që të përfundojnë Partia Socialiste në parafolsit nuk e kisha imagjinu kur. Nuk mund ta kisha imagjinu kur. Tani, keq përdorimi që i bëni deputetëve për të firmosur ndryshime në ligjet që ju i keni fut sot në rendin e dis, i keni në kalendar dhe në program, është gjëja më rënd që mund të realizot nga një kryeministër. Sot keni fut në rënd të ditës atë që jo quni me një emër shumë të bukur, ligji për qeverisjen elektronike. Në fakt është ligj mafjet. Si që është një ligj i të mërshëm ndryshimet për kodin e procedurës penale, që është një ligj që mbron veten kur drejtësia të troket të gzyra jote. Në fakt, ligjvënësi i vërtet në këtë sallë dhe në anën e majtë është frika. Ju sot keni frikë. Ju sot keni frikë, prandaj ndryshoni ligjin për kodin për procedurën penale për t'i dhënë vetes si super imunitet. Ju sot keni frikë sepse ndryshoni ligjin për akshin për të justifikuar praktikat korruptive të mëparshme duke menduar sa ato do të bëhen të ligjme.
Ju keni frikë, sepse ju keni sjellë propozimin për ligjin për portet dhe portilet, që është një tjetër akt korrupsioni super mafios, që kërkoni të justifikoni të gjithë praktikat super korruptive përmes amendimeve që ju po bëni sot. Dhe përveç këtyre, keni amendime të tjera, qoftë për parqet e Duranës, që kërkoni edhe një herë se nuk jeni ngopur akoma, që të merrni pa taksa, pa dogana, të gjithë klientelet tuaj. Kjo ortakëri me krimin në formën më mafioze është gjëja më e pa imagjinueshme në një shtet që presupozohej që do të kishte transparencë, në që heq transparencën, që presupozohej se do të kishte garë, po ka zhduk konkurrencën. Në një shtet që prej 28 vitesh ka kryeministrin e ekzekutiv herë në pozitën e kryetarit të bashkisë, herë të qeverisë, por pushtetet e gjata të marra përmes procedurave fars elektorale, fillojnë dhe mendojnë se ato janë të përjetshëm, por koha ka tregu se kundër ta ndodh. Ndaj dhe ligjvënësi i vërtet sot është frika. Ju keni frikë, prandaj firmosni çdo gjë. Ju keni frikë dhe doni mbrojtje kur ato trokasin te dera. Nuk është drejtësia kur i një grup shteti. Përkundrazi, është kufizimi i pushtetit dhe ju këtë si koncept nuk e pranoni kur. Të përfundoj fjalën. Filleni si popcorn këtu.